Grupi parlamentar i Partisë Socialiste ka kërkuar miratimin brenda dhjetorit të ndryshimeve në rregulloren e parlamentit, ku parashikohen ndëshkime më të forta për deputetët që shkelin në rregullat. Për këtë qëllim, mbledhjen e zhvilluar këtë të hënë është propozuar thirrja e Komisionit të Mandateve, që do të marrë në shqyrtim nismën dhe më tej vijimi me procedurat për ta miratuar në seancën e datës 14. Mbledhja e grupit të Partisë Socialiste mësohet se është drejtuar nga vetë krye socialiste Edi Rama. Mësohet se ai ka kërkuar deputetëve të mos mungojnë në seanca, por edhe të mos nxitojnë të dalin prej sallës, çka i ka lënë terren opozitës. Tonat e forta të Ramës ishin jo vetëm në miratimin e kësaj nisme, por edhe në punimet e vitit ardhshëm. Burime shtuan se krye socialisti ka tërhequr edhe vërejtjet deputetëve që vonohen apo edhe mungesat e mëparshme. Një tjetër apel ishte edhe vijimi i takimeve me qytetarët në terren. Amendamentet e dorëzuara në seancën e kaluar parashikojnë ndëshkimin e deputetëve që godasin apo fyen gardën dhe kolegët në seancë me përjashtimin deri në 30 ditë nga punimet e kuvendit. Ndërkaq për ata që do të ndezin lëndë piroteknika apo zjarr si në seancat e fundit, pezullimi do të jetë për 2 muaj. Deri më tani deputetët thuajse në çdo javë janë ndëshkuar me nga 10 ditë.